Riksimi i tarifës prej 40 euro që duhet të paguajnë ato mjetet e tonazhit të rënd që transportojnë mallra nga Shqipëria në Kosovë është shoqëruar me reagimin e drejtuesve të kamioneve të cilët e kanë kundërshtuar këtë mas. Sipas tyre, kjo është një tarifë papërballueshme dhe në rast se ajo nuk hiqet, ata do të jenë të detyruar të ndryshojnë destinacionin e lëvizjes së tyre, duke kaluar por në Kosovë nëpërmjet Serbisë apo Maqedonisë. Toksa është papërballueshme për neve transportuesve. Krejt Evropa ka toksën doganore më të lartën, dikon 15 deri 20 euro, ndërsa në Kosovë është 40 euro, që është papërballueshme për transportues. Zgjidhja e këtij problemi ka me qenë të ullet taksa e terminalit. Ose ne që jemi transit, të dalim pa pagu fare. Do të zgjedhim problemin ka Serbia, ka Malizi. I shkon shumë e kje që dhe më me shku në mizjet alternativa tjera që ishta kolega. Kjo du gjithë qysh me pas një zgjidhje shumë ma thejë se na jem të munu me punu për Kosovë. Ata bojnë për ditë marveshje që vritë me zvete, Shqipëri-Kosovë, për thjeshtimin e procedurave, për tregtit lirë të mollit. Këtu e bllokojnë mollin, nuk e di këtu, si nuk kanë turp, ata dolin para publit, i shpjegojnë këto sanë të bojnë liberalizimin e mollit, transportit sanë, edhe prapë e bllokojnë. Kjo të më konë interesi dikun qeveri atje. Gjatë muajt shtator të vitit të kaluar, 150 kompani janë grumbulluar në kufirin Shqipëri-Kosovë, ku pas 3 ditë proteste dhe negociatave mes autoriteteve të dy vende, u ra dakord që kjo tarifë të hiqej. Pavarësisht marrëveshjes së arritur, duket se kjo taksë është rikthyer sërish në fuqi nga autoritetet përkatëse të Prishtinës dhe tashmë në pikën kufitare të Vërmicës ajo ka filluar të aplikohet pavarësisht kundërshtimit të drejtuesve të kamioneve të kompanive të ndryshme.